Zoti Kryeminist, mirë se erdhe në Lezhë. Lezhë është tashmë një dije që është një vend mjaft i rëndësishëm për Shqipërinë, por edhe në vëmendjen tuaj prej kohësh. Ne sot falë edhe më shtetës tuaj, falë edhe projekteve që ka bo bashkia, është një kantir zhvillimi, falë edhe gjithë atyre fondeve që kanë ardhë për rikuperimin e gjithë pasojave të tërmetit. Kuptohet se Lezha ka qenë një ndër vendet që u dëmtu nga tërmeti, dhe duhet t'ju falenderoj se sot që flasim, ne kemi ezaru të gjithë problematikën pothuajse të tërmetit, që për shumë familje ne kemi dhënë lekët, për disa tjera e kemi në proces, dhe për rindërtimin e shtëpive, për rindërtimin e pallateve, për në gjithë fushën e rindërtimit janë akorduar deri tani 25 milion lekë të re. Pra po themi 25 miliard lekë, po e më thonë, janë akorduar dhe Lezha tashmë është në kuadrin e ezaurimit të gjithë pasojave të tërmetit. Në komunikim banorët, kuptohet se gjithë me si presin që të përfundoj, po edhe do kohën e vetë, por sot janë të bindur se ky proces është në vazhdim. Plus sa jemi në një transformim total për sa i përket një problemi shumë sensitiv që ka qenë uji i pishëm. Sot që flasim kemi në proces mbi 20 milion euro investime që kanë vazhduar dhe janë firmosur për projekte që vazhdojnë shumë shpejt. Është projekti i zonës tresh plan, i cili kap gjithë fshatat e zonës të njësisë e zemenit. Është projekti që do filloj këtë javë i usjesi tale 1, tale 2 dhe Gryklumi, është zonë turistike, e cila normalisht me këtë investim merë një tjetër vëmendje, plus planit që kemi bërë për talen për transformimin e tales në një zonë elitë turistike, duke pas parasysh se tale është plazh i pa prekur. Kemi gati edhe financimin e ujësjellësit Mërçi Rabosht, një zonë jashtëzakonisht e rënduar këtë drejtim. Kemi dy projekte të rikualifikimit urban në lagjën e Bregut Drinit dhe në Lalm të Ri, që është një lagje pjesë e qytetit, që apo e transformon në mënyrë të jashtë zakonshme atë zonë, të lanë për vitesh pasdore. Kemi fitu projektin e rikualifikimit me dy ura dhe gjithë kanë gjelëvanësore të Drinit, cila kemi bashkë kemi zhidhë problemin e Palati Kulturës, i cili është në ngjirje të mirëshme, të bibliotekës, të shkollës së Shënkollit, të shkollës së Shëngjinit, të shkollës së Ishullit të Shëngjinit, të konviktit në të shkollës profesionale, të shkollës Gjithashtu Kasiroti në qendër. Kemi zgjidhur problemin e shkollave, riparimit të shkollave në Kallmet dhe në Kolsh. Po punohet shumë në infrastrukturën rrugore, ka fillu rruga Shëngjin Velipoj, sot kemi pas edhe konsultën e fundit me atër që është një gjohë shumë e madhe dhe për Shëngjin e për turizm e Shëngjin. Në përmjet qeverisë shqiptare në bashkëpunim me KFV në Gjermane, është firmuar dhe ratifikuar në parlament tashmë dhe pritet zbatimi i projektit madhor për ndërhyrjen në sistemin e ujërave të zeza dhe ujërave të bardha të qytetit Lezhës, që është gangrenë. Një qytet që ka ujë dhe ujërat zeza do thotë që nuk mund ndërtohet, dhe përfundimisht japim zgjidhje një historie të dhimshme në qytetin e Lezhës, plus që me këtë projekt që është 16.1 milion euro, bëhen dhe ujësjellësat e lagjës Nën Tereza, të Shëngjinit dhe të Goca e Kakarriq. Pa në kuptimin e ujit pishëm, ne kemi një revolucion të pa parë në njëherë, mund të themë këshu, në të gjithë këtë zonë, dhe
mendoj se do jetë një përmisim I ndjeshëm I jetesës së banorëve. Bashkia Lezhë ka është munduar që të përqendrojë vëmendjen në turizëm dhe në bujqësi për momentin, por pa lënë harres negociatat që bashkë kemi bërë për ta kthyer Lezhën edhe në një zonë industriale ku të nxitet punësimi. Pra, ne kemi aplikuar një sistem vjet në Shëngjin që ka rezultuar më I miri, ne kemi marrë vendin e parë në konkursin e ambasadës zviceriane për projektet për bashkitë e forta, në 4 projekte e them me krenari që Lezha ka fitu 2, dhe ne kemi qenë në plajë më I pasër në Shqipërit, ka qenë një cilësi tjetër në bashkëpunim me operatorë turistikë, me bashkëpunim me gizin Gjerman, bashkia ka bërë një turizm ndryshe, plus pastaj që në zonat rurale kemi ndërhyrë në bujqësi dhe sot që flasim, bashkia Lezhë ka hapur 100 kilometra kanale dhe kulluse. Dhe vetëm në zonën e Zadrinës ne kemi hap 47 kilometra kanale kulluse, që ka bërë që të amortizoj në mënyrë të ndjeshme fluksin e madh të rreshëve të këtij viti. Plus edhe investimi I qeverisë nëpërmjet Ministrisë së Bujqësisë në thellimin e drinit dhe në hapin e në ndërhyrjen në projën e Manatis, në projën e Trasharit, në projën e Planës dhe në kolektorin e kanalit nga Zemeni në Tale. Ka akoma punë për të bërë. Ne po vazhdojmë të punojmë. Kuptohet se në kuptimin e asaj pjesës industriale me mbështetjen tuaj të pashembull në projekte që kanë pas ngel prej 9 vjetësh në përsyrtarët e qeverive e me ato historina që I kemi dëgjuar bashkë se janë të llatashme, sot ne firmosim këtë javë fabrikën e enëve të kuzhinit, një fabrikë për 9 milion dollarësh me 200 punojës në Baçel. Kemi në proces zonën industriale që fal shtetës qeverisë me VKM ka kaluar toka tani dhe ne jemi në kuadrin e marrëveshjes me konsorciumin për të qenë edhe ne palë si bashki si pronar toke në një kuptuese do gjenerojmë edhe ne të ardhurat dhe do indikojmë në infrastrukturën e fisht, në infrastrukturën e zonës, në infrastrukturën sociale, rrugore e gjithë. Dhe projekti që ka kaluar tashmë në komitetin e investime strategjike të mullive të erës që është 240 milion euro dhe në fakt ka qenë një negociat që është mbështet fuqishëm nga ju, po e lanë shumë kohë, që do thotë se Lezha përveç turizmit dhe bujqësisë futë edhe një element të ri që se ka pasë që është zhvillimi industrial, që në kuptimin e hapjes vendeve të punës, hapësira të tjera, të pa njohura më parë, bile mendohet se krahu I punës nuk do të jetë mjaftueshëm për të marrë pjesë atje. Pra, unë do t'ju falenderoj publikisht për gjithë mbështetjen që na keni dhënë si bashki, na keni bërë që të ndihemi mirë. Kuptohet kryeministri është I panegocueshëm në një gjë, do projekte. Dhe projektet ne kemi bërë, po si kemi bërë vetëm, kemi kërkuar ndihmën edhe të gjithë bizneseve në Lezhë, janë tregu të gatshëm, kanë kontribuar. Dhe sot që flasim, ne kemi një situatë shumë pozitive në investime, jemi me kilometra para atyre që ka ndodhë, por Lezha ka shumë punë për të bërë. Jam besim plot se ardha ju I këtu, vëmendja e shtuar ndaj Lezhës, komunikimi me ju në vazhdimësi për t'i shqetësuar për disa aspekte të rëndësishme të zhvillimit të mëtejshëm të Lezhës, do ta bëj Lezhën një nga zonat më të mira në Shqipëri. Faleminderit.